të dashur shikues Radio Televizioni Liria, ju falenderoj që edhe sonte po takohemi bashkë në emisionin Ma Shumë Se Llaf. Kënaqësi që kemi me ndoku bashkarisht në këto 10 ditë të shejta, në këto 10 ditë para të muajit Dhulhigje, ditë të cilat vlerën edhe peshën e kanë jashtëzakonisht shumë të madhe tek Zoti i Madhreshëm. Prandaj ju falenderoj që keni ndakuar me qenë bashkë me neve në këtë emision të drejtë për drejtë Ma Shumë Se Llaf. Po shpresoj që bashkarisht kemi me diskutu për temën e Bajramit. Festa e Bajramit, a është ibadet apo është gazep? E kom titullu qështu për faktin që dim me shpenzu jashtëzakonisht shumë energji, veç mas ne gratë, të çështja e parapërgatitjes për festën e Kurban Bajramit, po dhe të Fitr Bajramit, po qoftë edhe gjithçka tjetër që kremtojmë, duke harruar prioritetet e shpesh herë edhe duke ngatruar se çka ka më shumë rëndësi e çka duhet me pas prioritet e çka duhet me qenë dytësore ose e dorës së tretë. Prandaj konsiderova që është me rëndësi bashkarisht me diskutu këtë temë, me i ndah prioritetet, me i vedisu njerëzit, mas pari vetën, e të shpresu që kemi me qenë të dobishëm. Numri i telefonit ku mund të thirrni dhe të ndani mendimet tuaja për këtë temë është 046 22 0022. Duke telefonuar, po në anën tjetër mund edhe t'i shkruani ato mendime që i keni lidhur me këtë çështje. Unë e di që gratë shqiptare janë jashtëzakonisht shumë të zonja, e di që gratë shqiptare janë shumë punëtore, historikisht e kemi dëshmuar punën, sakrificën edhe përpjekjet tona në shërbim të familjes, në shërbim të shoqërisë, në shërbim të rrethit, farefisit e tjera, por shpesh herë harrojmë ndoshta edhe vetveten, harrojmë i nda disa çështje, disa prioritete, sepse janë do kohra që Zoti i ka veçuar prej disa kohrave të tjera, edhe nëse është kohë kur mundemi me vjel shumë shpërblime, atëherë pse të mos fokusohemi tek shpërblimet, ta ruajmë pak energji e jo të përqendrohemi te pastrimi, te lodhja, te ngarkesat që ne i kemi përpara festave, veçmas domethënë festave të Bajramit që ne si musliman i kemi domethënë të shumë të rëndësishme. Të dashur shikues, jemi në 10 ditët e para të muajit Dhulhigje. Janë ditë të cilat Zoti ka veçuar, ditë për të cilat shumë dietarë e komentojnë ajetin kuranor që Zoti e përmend thotë pasha agimin, pasha 10 netët, edhe shumë dietarë kanë polemizuar me njëri tjetrin edhe kanë menduar që është fjala pikërisht për 10 ditët e para të Dhulhigjes. Përderisa ka pas fokus për këtë çështje, përderisa është vë theksi dietarëve të këto 10 ditë, atëherë bën me kuptu që me të vërtet vlera e tyre tek Zoti është jashtëzakonisht shumë e madhe edhe ne duhet t'i vlerësojmë. Por nuk ndodh, disa dietarë krahasojnë madje edhe me 10 netët e fundit të muajit të shenjtë Ramazanit. Por çka ndodh nëse bëjmë një krahasim në mes të 10 ditëve të para të Dhulhigjes edhe 10 ditëve të fundit të Ramazanit. Në Ramazan ne shohim që njerëzit mobilizohen, jam syn xhamive, nuk flen gjithë natën duke bërë ibadet, duke adhuruar Zotin, duke bërë lutje të një pasnjëshme drejtuar Zotit, duke shpresuar në falje dhe mëshirën e Zotit. Po e njëjta gjë nuk ndodh edhe me 10 ditët e para të Dhulhigjes. Ndoshta për shkak të mungesës së njohurive që ne si popull i kemi për peshën e këtyre ditëve, prandaj konsiderova që është me rëndësi me fol bashkarisht edhe me e diskutu, edhe përkundër faktit që hoxhallarët flasin për këtë temë, ndoshta neve nuk na takon shumë aspekti fetar të flasim, por megjithatë duke e pas parasysh që Zoti na ka dhënë mundësinë me qenë ata që i përcjellin mesazhet tek publiku, unë mendova që është me rëndësi të flasim. Ndoshta edhe mund të bëhemi shkak që dikush të bëjë një lutje më shumë, dikush të bëjë një ditë agjërim më shumë, të jap një lëmosh dikujt që ka nevojë, të adhuroj një buzëqeshje dikujt që ka nevojë, pse të mos e shfrytëzojmë këtë hapësirë televizive për të përçuar mesazhe pozitive. Përderisa këto 10 ditë kanë vlerën aq të madhe, atëherë ai çdash që ne ta shpenzojmë të gjithë energjinë tonë duke u përgatitur për
festën e Bajramit, përgatitje materiale edhe ta lëm anash përgatitjen shpirtërore, diçka që ka ndoshta më tepër rëndësi se kur, veç mas në këtë kohë të dinamikave të mëdha shoqërore, në këtë kohë të ndryshimeve të mëdha që ne si shoqëri edhe bota në tërësi po përballet. Më tepër se kur kemi nevojë për reflektim, për meditim, kemi nevojë me u marrë me veten tonë, me familjen tonë, me fëmijët tanë. Prandaj të shfrytëzojmë këto ditë, sepse Zoti i ka veçuar prej ditëve të tjera, dietarët i kanë krahasuar me 10 netët e fundit të Ramazanit, të përqendrohemi që të vjelim sa më shumë shpërblime në këto 10 ditë. Juve të dashur shikues, dashta më ju pyet, si po i kaloni këto 10 ditë të Dhul-Hijhes, ditët e para, apo i shfrytëzoni për adhurime, për ibadet, apo keni filluar me pastrimin rrënjësor ose revolucionin e shtëpive që jemi mësuar si gratë ta bëjmë zakonisht. 10 ditët e Dhul-Hijhes duhet të veçohen me adhurime të shumta. Njëri prej adhurimeve më të veçanta ndoshta që mund të bëhet këto ditë për ata që nuk janë, domethënë, në shtëpinë e shejt, sepse e veçanta e këtyre ditëve është që në këto ditë kryhet obligimi i 5 ose shtylla e 5 e Islamit, që është haxhi. Ne jemi mësuar, edhe na kanë mësuar syt këto ditë, me i pa, se mediat po na japin qatë mundësi, me i pa njerëzit nga vendet të ndryshme të botës, nga cepet të ndryshme të tokës, tek udhtojnë drejt vendeve të shejta. Burrat i kanë veshur ihramat dhe janë nisur për atë udhtim, e pikërisht kjo është ajo që i bën të veçanta këto ditë. Emocionet shumta kemi edhe ne që jemi këtu, e të mos flasim për emocionet e atyre që gjenden në shtëpinë e shejt, prandaj edhe pse Zoti nuk na e ka bërë rrezik kësaj here të jemi atje, të mundohemi që të i shfrytëzojmë këto ditë në shtëpitë tona. Muhamedi a.s. ka thënë nuk ka ditë në të cilat vepra e mirë vlerësohet më tepër sesa në 10 ditët e para të muajit të Dhul-Hijhe. Çfarë do vepre e mirë qoftë ajo? E ne e dim të dashur shikues që Muhamedi a.s. nuk ka folur nga hamendja, nuk ka folur diçka nga vetja e tij, por ka folur gjithçka që është frymëzuar prej Zotit të lartmadhruar. Dhe përderisa ai ka thënë që nuk ka ditë në të cilat vepra e mirë vlerësohet më tepër sesa në këto 10 ditë, atëherë çka mbetet tjetër pos ne të mobilizohemi, të mbledhim forcat tona edhe të bëjmë sa më shumë adhurime. E dim që dhikri ose fjala më e dashur te Allah është la ilaha illallah, s'ka zot tjetër përveç Allahut. Prandaj këtë ditë të bëjmë sa më shumë dhikr, ta përmendim Allahun, të mundohemi të japim lëmosh çkado që neve na jepet mundësia, duke e kujtuar edhe thënien profetike që na ka porosit Muhamedi a.s. që të largohemi zjarrit qoftë edhe me një gjysmë hurme, të mundohemi që ato vese që i kemi, qoftë përgojimi, qoftë bartja e fjalëve, qoftë demelia, qoftë mendimi negativ, të mundohemi që t'i luftojmë ato vese në këto 10 ditë, të bëjmë sa më shumë lutje që të përmirësohemi edhe të bëhemi verzioni më i mirë i vetvetes përderisa lutjet pranohen, pse edhe ne të mos jemi vigjilentë ta shfrytëzojmë secilën mundësi që na jepet. E ne çka bëjmë në vend të këtyre ibadeteve, në vend të këtyre adhurimeve? Ne veç mas para Bajramit e bëjmë ndoshta komplet të kundërtën. Ma shumë gatuajmë, ma shumë shpenzojmë, duke blerë gjëra të ndryshme, duke munduar që ndoshta të dukemi bukur e ma bukur, pavarësisht të faktit që edhe duhet të shkëlqejmë ditën e Bajramit, duhet të dukemi bukur, po jo detyrimisht që t'i lëjmë të gjitha ato blerjet që i kemi në ditët e fundit, domethënë para Bajramit. Të e veçu këto edhe natën e Arafatit. Një natë që ka shumë vlerë te Allahu xhaleshanuhu. Një natë që përshkruhet që e keqja dobësohet ose minimizohet. Edhe Zoti është i hapur për lutjet tona, edhe transmetohet edhe thuhet që krenohet para melekëve Allahu, thot që shikoni robët e mi, shikoni njerëzit prej gjitha vendeve të botës, kanë ardhur në këtë vend me të vetmin qëllim, që të më adhurojnë mua. Prandaj është natë jashtëzakonisht shumë e madhe. E ne të bëhemi prej atyre që e shfrytëzojnë këtë natë
në të mirën e vetvetes. E shfrytëzojnë këtë natë për të lutur, e shfrytëzojnë këtë natë që të shpëtojnë prej zjarrit të xhenemit, e shfrytëzojnë këtë natë në favor të qenies së tyre shpirtërore. Një thënie profetike tjetër thotë, ata që agjërojnë ditën e Arafatit, ka shumë mundësi që t'ju falen gjunahet të vitit kaluar dhe të vitit të ardhshëm. E ne në vend të adhurimeve, shpesh herë në mënyrë të pavetdijshme, natën e Bajramit na grumbullohen aq shumë punë. Veç mas grave, po flasim kryesisht për gratë. E pastrojmë shtëpinë në secilin cep, në secilin qoshe. Diçka që mund ta bëjmë edhe sot, edhe nesër. Mund ta bëjmë edhe një javë përpara. Nuk është domosdoshmëri që natën e Bajramit të pastrojmë çdo cep të shtëpisë. Nuk është domosdoshmëri që të shkelçej laminati. Diçka që mund ta bëjmë edhe paraprakisht ose edhe herët ndoshta në mëngjesin e ditës së Bajramit. Por natën e Arafatit, një natë që është e veçuar prej natëve tjera, një natë që Zoti po krenohet para melekëve për njerëzit e tokës, pse të mos e shfrytëzojmë ne për ibadete, pse të mos e shfrytëzojmë ne për adhurime. Fundja askush nuk do të vi si komision i higjienës për t'i përcjell ose për t'i kqyrë gjithë ata cepa të shtëpisë, a janë të pastër ose nuk janë të pastër. Të mos bëhemi prej atyre grave që kushtimisht populli i quan vezvese, që edhe nëse rrobat janë të palos në dollap, t'i nxjerrim edhe ta pastrojmë dollapin vetëm se është Bajram. Edhe përkundër faktit që natyrisht pastërtia është diçka që ka jashtëzakonisht shumë peshë, edhe në aspektin shëndetësor, edhe në aspektin shkencor, por në aspektin fetar ka një vlerë jashtëzakonisht madhe. Jo rastësisht na ka obliguar Zoti që para çdo namazi të marrim abdes, diçka që është sinonim ose është vetë pastërtia. Por të mos e kalojmë, domethënë atë limitin edhe të mos kalojmë në ekstrem, duke e dërmuar ndoshta trupin ton në ditët kur mund të fitojmë sa më shumë shpërblime. Kemi nevojë për meditim, kemi nevojë për lutje, kemi shumë probleme me të cilat si shoqëri përballemi. E kemi dertin e fëmijëve, në çfarë kohe po i rrisim, në çfarë kohe po i edukojmë, çka po presim prej tyre. Ndoshta i kemi para momenteve më të rëndësishme të jetës kur po presin me u regjistru qoftë në shkollë të mesme, qoftë në fakultet. Kemi nevojë të lutemi për shëndetin ton, për mirëqenien ton shpirtërore, emocionale, për shëndetin ton mendor. Kemi nevojë të lutemi për bashkëshortët tanë, për familjen tanë. Kemi nevojë për aq shumë gjëra rreth neve. E në anën tjetër Muhamedi alayhis salam na ka porositur të lutemi edhe për lidhësit e këpucëve. E ne në këtë kohë me aq shumë bereqet, me aq shumë premtime që të na pranohen lutjet, ne e zgjedhim që t'i pastrojmë cepet më të vogla të shtëpisë. Pra po thëmë, Muhamedi alayhis salam ka thonë që pastërtia është gjysma e besimit, është gjysma e imanit. Domethënë nëse ti nuk je i pastër, atëherë gjysmën e imanit nuk e ke të plotësuar. Po jo të kalojmë deri në atë ekstrem sa të mos e shfrytëzojmë kohën për adhurime. Edhe të mos të i kalojmë, domethënë, ata kufit. Megjithse, në festa e Bajramit, natyrisht e ka atë kënaqësinë vetë që ta ofron, prej tollimit të petave të baklavës, veç mas në kohën tonë, megjithse edhe sot ka, po ndoshta ma pak praktikohet se dikur, baklavat, domethënë të punohen me peta të terne. Më kujtohet kur cep ndoshta të sallonit, shtriheshin petet, u dashke me u terë me kohë caktume, e mandej me u bë baklavë, shërbete, gjitha këto e kanë atë kënaqësinë edhe atë ndjeshmërinë emocionale që të bëjnë me u ndje mirë para Bajramit. Por megjithatë jo të fokusohemi vetëm kjo, por të ndajmë prioritetet, jo të gatuajmë shumë e të mos agjerojmë. Jo të punojmë e të pastrojmë aq shumë, e të mos kemi mundësi ta bëjmë një përmendje të Zotit e të bëjmë një adhurim. Jo të ditën e Arafatit ta shfrytëzojmë për shopping, përderisa është ditë që ka shumë peshë dhe ka shumë vlerë tek Zoti. Të mundohemi që paraprakisht t'i sistemojmë gjanat, t'i kryjmë të gjitha punët që natën e Bajramit ta shfrytëzojmë për adhurim. Të mundohemi të jemi sa më afër Zotit me lutjet tona, ta bëjmë një rigjenerim shpirtëror.
të vetës tonë. Të mundohemi që edhe antarët e familjes, edhe fëmijët, sa të vegjël që janë, t'ju japim atë informacionin e duhur për vlerën edhe peshën që e ka festa e Bajramit. Me sa duket e kemi një dëgjuese. Selamu alaikum. Aleikum selam, mirë se erdhët. Jam Çamile Recepin nga Fush Kosova. Mirë se erdhët. Fatime. Dashta mu inkuadruar në këtë emision. Po dëgjohesh shumë mirë, urdhëm. Zonin televizorit. Dashta një mesazh për motrat muslimane. Po. Motrat të dashura. Në Islam po i afrohem 10 ditëve të para. Veç kemi hi. A më dëgjohem ju lutem? Po dëgjohesh shumë mirë veç zonin televizorit Nadia ose në një dhomë tjetër ku s'është televizori. Po, okej, veç pa. A dëgjohemi tash? Po. Dashta një mesazh për motrat muslimane. Motrat të dashura. Në Islam po i afrohem 10 ditëve të para të Dhul Hijjes, ditët më të dashura tek Allahu, për vepra të mira. Pejgamberi alayhis salam ka thënë, nuk ka ditë në të cilat veprat e mira janë më të dashura tek Allahu, se sa në këto ditët e fundit. Ja si mund të shfrytëzojmë këto ditë. Apo më tregon ti çush je të i shfrytëzu këtë ditë? Mund të shfrytëzojmë këtë ditë, të agjerojmë, sidomos ditët e Arafatit, dita e 9, e cila i fal mëkatet e një viti para dhe një viti pas. Të shtojmë namazet nafile, lutjet dhe leximin e Kuranit. Bëjmë shumë dhikër me subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wa Allahu akbar. Të japim sadaka, të ndihmojmë njëri tjetrit dhe të jemi të sjellshëm, të pastrojmë zemrat, të kërkojmë falje me istikfar dhe të forcojmë lidhjen me Allahun. Allah të shpërbleft. Cilat prej këtyre veç ke fillu ti me i ba? Une këto 10 ditët e fundit. A ishe Fatimja, a the që në Fatimja? Alo? Qushe pa të emrin po thëmë? Une jam Çamile Recepin nga Fush Kosova. Çamile. Çamile, çka po bën ti këto 10 ditë? Qysh pe shfrytëzon kohën? Une këto 10 ditët e fundit i shfrytëzoj duke bërë namaz, duke bërë nafile, të shtojmë lutjet tona me lexim të Kuranit, të bëjmë dhikër sa ma shumë. A ke fillu me agjeru? Me agjeru, po. Apo t'vjen vështirë, apo e ki letë? Jo, shumë letë e kam. So do kon fla, do kon mirë, elhamdulillah? Po, elhamdulillah prej Allahut. Elhamdulillah që falë Allahut marrim frymë dhe mund të agjerojmë, të bëjmë namaz nafile, të bëjmë dhikër. E baklavën kur e të hëllon, Çamile? A ke të hëllu baklava, e kim plan me të hëllu, a e ke kry? Jo, e kam plan me të hëllu. Nesër me emër të Allahut, në ditën e Xuma. E natën e Arafatit a bën punë, a veç ibadet e ki kështu të caktume? Jo, une do mundohem sa ma shumë të bëjmë ibadet, të bëjmë lutje, të bëjmë dhikër sa ma shumë, mos t'i kushtohem vetëm punët e shtëpisë. A do këtë që shumë kohë gratë shpenzojnë në punë të shtëpisë? Po, une ju kësha lutë të gjitha grave, t'i lajnë punët anash, të bëjnë sa ma shumë namaz, të bëjnë namaz nafile, të bëjnë lutje dua, dhe të bëjnë dhikër sa ma shumë.
Zoti shpërbleft, Qamile, faleminderit shumë për telefonatën. Amin, Inshallah, Natën e mirë. Zoti t'i pranon Selamu alaikum. gjitha këto ibadete, këto adhurime që i bën, edhe inshallah del baklava e mirë. Amin, faleminderit. Selamu alaikum. Selamu alaikum. Aleikum selam rahmetullah. Të dashur shikues, ishte Qamilja prej fush Kosovës. Folke me jashtëzakonisht shumë emocion, më na përcjell mesazhe dhe më na tregu për vlerën që ka në këto 10 ditë të para të Dhulhijhes, megjithse ndonjëherë ngatroj tha 10 ditët e fundit, po është domethënë një ngatresë që shpesh herë bojnë njerëzit me 10 netët e fundit të Ramazanit. Ndërkohë një dëgjuese më ka shënuar dhe thotë që më bani shumë përshtypje, thotë natën e Arafatit unë as telefonin nuk e hapi për askënd. Do më thonë pas ka dhe të tilla gra që din natën e Arafatit me kalu prej dikujt që është jashtëzakonisht shumë i përkushtuar me dynja, me kalu në off. Do më thonë mos më përgjigj as telefonatave, po me u marr veç me çështjen e vet. Mos me harru me përmend edhe adhurimin thelbësor të këtyre ditëve, që është thirrja e kurbanit, diçka që ka jashtëzakonisht shumë vlerë te Allahu, diçka që Zoti ja ka dhënë, domethënë një peshë të madhe që e dim që ka mbet prej Ibrahimit a.s. kur Zoti e ka sprovu pikrisht në këto 10 ditë të Dhulhijhes, duke i thënë që ta therr për kurban djalin e tij, ka qenë një sfidë jashtëzakonisht shumë e madhe, por megjithatë ai ka dashur me plotësu këtë urdhër të Zotit, edhe me e ba një sakrifisë të atill, derisa Zoti e ka liru natyrisht, po veç ka qenë domethënë një test. Prandaj këto 10 ditë janë edhe të lidhura me histori të profetëve, e që po shpresojmë shumë që edhe ne përmes këtij emisioni po arrijmë me përcjell mesazh tek dëgjuesit që ta shfrytëzojnë sa më tepër kohën në këto 10 ditë. Secili njeri mund të bëj atë që e ka mundësinë ta bëj prej veprave të mira. Dikush ka ma tepër mundësi për me dhanë lëmosh, dikush ka ma tepër mundësi të bëj dhikër, ta përmend Zotin, sepse jo të gjithë kemi komoditetin me qëndru në shtëpia, me fal namaz nafile, ka të atill që puna ta imponon që përveç namazit farz nuk mund të bësh asgjë tjetër, por megjithatë njeriu varësisht prej mundësisë që ka para vetes, atë mundësi duhet të mundohet që në kohë të begata ta shfrytëzoj në favor të vetes së tij. Ndërsa nuk asnjë gjë, asnjë obligim nuk e bën Zoti, përveç se në atë obligim ka urtësi të njëpasnjëshme të cilat vijnë. E njëjta është edhe për ndodh me therrjen e kurbanit, kur e dim që brenda vetë këtij rituali ka solidaritet shoqëror, ka mishrim me njerëzit e varfër, kur njeriu e ka obligim me i mbështet njerëzit e varfër, me nda mishin e kurbanit me njerëzit e varfër, atëherë hyn indirekt në lëkurën e tyre, në anën tjetër edhe njerëzit e varfër janë falenderues karshit të pasurve për shkak të asaj ndjeshmërisë që ata e tregojnë. Në anën tjetër edhe haxhi është një lloj e lidhjes emocionale që të bën me kuptu pavarësisht racës, pavarësisht ngjyrës, pavarësisht kombit. Feja është një diçka shpirtërore që i lidh njerëzit çështëm që është të botës, i bashkon në safa të njëjtë, rreshtohen edhe është pikrisht ajo gjëja thelbësore që i varfri edhe i pasur janë i bashkojnë supët me njëri tjetrin dhe i drejtohen Zotit. Barazia shoqërore është diçka që sado që mundohet njeriu me arrit, sado që mundohet me i dhanë ndoshta milionat, është e pamundur me e bën një organizim të tillë edhe me i shty ndoshta
qindra, mira njerëz me qëndru në safa, të njëjtë, me vetmin qëllim, do më thonë për me arrit kënaqësinë e Zotit. Kjo mrihet vetëm prej asaj ndjeshmërisë shpirtërore që njeriu e ka. Nuk mundet asnjë gjë me të shty me u arrit një barazi e tillë shoqërore, me pas një ndjenjë që dikush është milioner, dikush është ndoshta ju ka bë dhurat haxhi prej dikujt tjetër, po megjithatë të dy të kanë veshë harama, dy të kujtojnë vdekjen, e kujtojnë daljen para Zotit, e kujtojnë peshën e vogël që ka kjo dynja, edhe që është diçka që kalon në mënyrë të shpejtë, edhe fundi është afër, do të thonë është diçka që ta jep atë ndjenjen e barazisë shoqërore. E dim që historikisht luftrat, qoftë për barazi shoqërore, qoftë ato stratifikimet e ndryshme shoqërore, edhe për shkak të pasurisë, edhe për shkak të racës, edhe për shkak të ngjyrës ose bindjeve të tjera, megjithatë, do të thonë haxhi është ai farë obligimi që i bën njerëzit me u ndjetë të barabartë, duke i larguar kështu të gjitha barierat dhe të gjitha pengesat që njerëzit i kanë me njëri tjetrin. Qoftë edhe nëse ke tituj të lartë akademik, qoftë nëse nuk ke pas risk me përfundu kur asnjë fakultet, megjithatë njerëzit aty ndihen të barabartë. Një diçka që ta jep atë ndjesinë e të krenimit, do të thonë të bën me unë ndje krenar që të je pjesë e këtij komuniteti, që të je pjesë e kësaj feje që gjithçka është e projektuar ose e programuar në formën më të mirë të mundshme. Njëjta gjë ndodh edhe me namazin e xhumas që i bashkon njerëzit prej një vendi në vendin tjetër. E kemi telefonatën, e presim. Selam aleikum. Alo, aleikum selam, nderuar. Mirë se erdhët, urnani. S'kam pastaj pas dersit tanë. Allah të shpërblet. Ditët me vlerë, ditët e dëvigjes, kanë peshë madhe. Ani pse edhe higjiena e shtëpisë është pjesë e jetës. Ama sa ma shumë ju kushtu adhurimet, mundesh edhe ka pastroj shtëpinë, edhe ka pastroj shtëpinë me dhikër, me madhru Allahun në sekret. Çdo gjë që e kemi vetëm prej tij. Alhamdulillah. Prej kahit po na telefonon? E Prishtinës, në se Prishtinës. Zoti drujtet dhash shëndet. Amen, amen. Ti me cilat ibadete ma shumë pi kalon këtë ditë? Me të thënë drejtën, kom fillu me agjerimi gjithë i agjerit të ditë. Namaz, zikër, qatë mund në shtetë, çdo gjë që bëshon në veprat në gra. Ama një mesazh për femrat muslimane, sidomos femrat jem prirura të forturit në gjinave, të ndalojmë të merrem sa ma shumë me të armën ku e kena përicinë. E ki fjallën për përgojimin e përbartjen e fjallëve për çdo veset që i kena në? Po shumë qartë, për gojimin çdo lloj negativit, të stopojmë edhe të merrem me vepra kryesore që kanë qenë përpara në të ardhmen të ahiretit. Zoti trujtat nderoft. E ëmbëlsirat e Bajramit kur i bëni? Ëmbëlsirat e Bajramit të disa i bën, disa tash pe blem, ma mirë mu fokusu te adhurime. Do me thonë që çdo gjë sa ma shumë adhurim, vepra të mira. Elhamdulillah që po jam me vëllak edhe Elhamdulillah. e meriton adhurimin. Ma shumë se sa ëmbëlsira në këtë botë. Zoti trujtat nderoft, faleminderit shumë për telefonatën. Me ndirë që është Allah shpërblet. Inshallah Zoti ti pranon gjitha këto vepra të mira që je të i bë këtë ditë. Sidomos njetin e mirë, kjo na çon përpara. Njeti është thelbi i secilës vepër, valla. Njeri mundohet, po nuk është edhe shumë e lehtë me arrit as me i bë gjithë këto ibadete, po as me e rujt njetin, sidomos në qëtë kohë
të rrjeteve sociale që nashtë edhe një vepër e mirë me u bë, po bëhet publike, Zoti inshallah po na ruan. Amen, amen, inshallah. Faleminderit shumë, Zoti t'rujt. Selam aleikum. E kemi edhe një vrejtje prej një dëgjuesës, thot nuk po muj me besu qysh kaq shumë po flet për ibadet edhe po thu mos me u fokusu te pastrimi i shtëpive, kur e dim që Bajrami është festë edhe shtëpia duhet të shkelqej në secilin vend. E dashur unë nuk thash me ilon shtëpiat me na dal prej sistemit, na dal prej kontrollës, mos me qenë të pastra. Zatën një diçka e tillë nuk bën me ndodh as Bajram, as para Bajramit, as mas Bajramit. Shtëpit tona do të me qenë të pastërta. Na kemi edhe shumë këshilla prej profetit sallallahu alaihi wasallam qysh me u përkujdes për pastërtin, edhe po besoj shumë që jemi të kujdesshëm të gjithë, po jo në atë kuptimin figurativ me qenë rob të fshisës. Ka më thonë të pastrojmë deri në atë mos sa të duket gjithçka pastër, të jetë gjithçka pastër, të duket gjithçka në rregull, po jo të kalojmë deri në atë ekstrem që natën e Bajramit mos me mujt me flajt prej lodhjes se kemi pastruar shumë gjatë ditës. Fundja, edhe nëse është një pikë që atje në dritë, nuk është që duhet me quj qaq shumë peshë. Edhe nëse kemi mbet pa i pastru perdët, nuk po besoj që është fundi botës nëse ato i kemi pastru një muj ose 3 javë përpara. Nuk është detyrimisht me i çuna auto në larje ose për pastrim të pijat nëse veç i kemi pastru para 2 ose 3 javë. Do më thonë këtu ke esenca që të fokusohemi para Bajramit në ibadete ma shumë edhe të mos e shpenzojmë gjithë energjinë tonë në pastrimin e shtëpive. Veç mas për gratë që punojnë, ora 4 kthehesh prej punës, e meriton pak pushim e jo me e bajt dertin ku kum ka me që atje edhe një qosh i dollapit pa e pastru ose diçka pa rregullu, se prap po thëm, nuk kam në ardhë kërkush si komision për higjen, po kemi me pas qysh e kemi pas herave të tjera. A mund është të një dëgjuese tjetër më na këshillu diçka për fëmijët, çka mundemi me e bë për Bajram? Po nëse fëmijët janë të vegjël, nën moshën 10 vjeçare, atëherë unë po besoj që është mirë me u rregullu shtëpit, me ia dhënë fëmijëve atë ndjesinë e festës Bajramit, me u kënaqë edhe ata bashkë me neve. Unë sa i kom pas më të vegjël e kom praktiku, bashkë me ta e kemi zbukuru shtëpinë me aq sa kemi pas mundësi. Tash shka dhe shitorët 1 euro ku ka jashtëzakonisht shumë dekore që mundemi me i ble edhe me rregullu bukur ma bukur. Është edhe ajo ndjesia që fëmijët mandej e kanë të lujtë me njëri tjetrin, të përgadit, edhe po besoj që edhe ata kënaqen, po në anën tjetër dhe del interesant. E presim telefonatën e fundit për sot. Selam aleikum. Aleikum selam, përshëndetje nderuar. Përshëndetje, mirë se erdhët. Urime për emisionin, tema shumë të qëllume, edhe besoj të paprekuna deri në tash çështnin ton. Faleminderit shumë, Zoti të shpërbleft, edhe unë s'po besoj që ndonjëherë dikush ka fol për çë temë, po e ndjeva të nevojshme, ndoshta me këshillu vetën edhe ata që kanë më na dëgju sonte. Përveç vjetrave tona që nuk ishin kanë të kënaqta me që temet që jetu e të shtjellu ti, për neve si gjenerat e re që jemi muslimanëve besoj që është temë shumë e rëndësishme edhe një farë lloj vetëdijsimi, për shkak se vlera e këtyre ditëve veç dihet edhe na jemi të njoftuar me peshën edhe vlerën edhe mundësinë e përfitimit gjatë këtyre ditëve. Po ajo që ai shkon më e mira është nëse bëhet një balancim. Fiks, po dëgjosh. Nëse bëhet një balancim i pastrimit ditë më parë edhe një farë mënyre me gjetë një mundësi për me u rifresku shpirtërisht, pasi që këto janë ditë shumë me vlerë në aspektin islam. Qysh kalon ti këto edhe ditë, a ke fillu me e pastru shtëpinë kështu çdo ditë ka diçka që mos me lën me të grumbullu 2-3 ditë para Bajramit?
Po, me thonë drejtën, na kemi fillu pak ma heret me pastrimin e tepihave, këto e kemi kry. Veç shka na kam vetë është çështja e ëmbëlsirave me i pikërat cilat kemi me i marru edhe me vazhdu me ibadetet, gjë që mendoj që është ma e rëndësishme edhe një farë shembulli i mirë edhe për fëmijët tonë. Fiks. E cili është ai ibadeti që mas shumë ti ta kënaq shpirtin ty në këto 10 ditë? Leximi i Kuranit, padyshim. Fiks. A ki fëmijë? Po, unë jam nane 4 fëmijëve. Mashallah, edhe apo më rrinë me ndaku edhe për Kuran, edhe për ibadete, edhe për punë? Për fat keq pak që i kemi tash kohën e testeve na ka ra fundi i vitit shkollor, po kur diçka do mu menaxhu mirë, menaxhimi i arrin me i kompletu gjitha ato gjona që njëri don me i mri. Për këtë temën e testeve të vlerësimeve, kismet kemi me pas një mundësi të një emisioni tjetër, se me të vërtet është diçka që po ju prodhon stres edhe fëmijëve edhe nanave. Kështu që meriton me pas një trajtim ma përkadale të kësaj teme dhe shumë kisha pas qef me të pas prap telefonuse në atë temë dhe me diskutu qysh përja del me pas rezultate të mira, ose të kënaqshme me 4 fëmijë për 4 klasë të ndryshme, sigur t'i ki. Deri tash janë rezultatet shumë të mira, po normal angazhimi është vazhdimisht me u përkushtu, mos me i lanë gjanat me u mbledh për fund, se që ky nashta është edhe gabimi nashta jo gabimi, po një farë neglizhencë, tani po na shkakton stres në fund, po mënyra sistematike ta lehtëson gjithmonë procesin. Qoftë mësimor, qoftë jetësor në përgjithësi. U gëzofshë, faleminderit shumë për telefonatën. Zoti t'i pranoft krejt këto adhurime që po bën. Edhe juve vetë suksese, ju pafshim mund dëgjofshin emisionin e 100 radhës t'juve. Çdo të mirë, suksese. Zoti ju rujt e paqet adhurime sa më të tjera. Aleikum selam, faleminderit shumë. E falenderojmë edhe nanën e 4 fëmijëve, mashallah. Inshallah Zoti Arune ja bën të dobishëm për këtë shoqëri. E përmendi një fjalë për vjerat e tona, nuk është nashti shumë e përshtatshme me u diskutu si ti, por ne shpresoj shumë që edhe gjeneratat më të vjetra, edhe vjerat ose plakat në këtë rast kanë nisë me u vedisu për këtë çështje, edhe ma shumë po kanë qef me pa nashta reja të buzëqeshura edhe të gëzume se sa të zojat, kushtimisht pe tham. Të dashur shikues, unë ju falenderoj të gjithëve që ishit bashkë me neve, që ndatë kohën me qenë në këto 10 ditë cilat Zoti i ka dalluar prej ditëve të tjera. Të dashura gratë, të dashura motra, të dashura nëna. Kohët e begatshme nuk vinë gjithmonë. Kohët kur Zoti na vlerëson shumë fish veprat nuk janë gjithmonë aty për neve. Të mundohemi të shfrytëzojmë sa më shumë me adhurime drejtuar të Zotit. Ta bëjmë një refresh, një freskim të ndjenjave tona shpirtërore. Ta lutim Zotin për gjithçka që kemi nevojë. Të jemi aty për veten tonë, për familjen tonë, për njerëzit e afërm e për shoqërinë tonë. Të mendojmë çka mund të bëjmë diçka të mirë për këtë shoqëri. Të urdhërojmë për të mirë e të ndalojmë nga e keqja. Të bëhemi pishtar të kësaj shoqërie që ndonjëherë duket sikur pe humb rrugën e drejtë. Përndryshe, të mos e shpenzojmë gjithë energjinë në pastrim, në gatim, në blerje, po të fokusohemi tek ato gjëra që na bëjnë të ndihemi mirë. Natyrisht pa i lënë anas as ato tjera dhe as ëmbëlsirat e Bajramit që japin edhe shije edhe na bëjnë me u ndje mirë. Ju falenderoj shumë, Zoti ju rujt e ju pas amanet, po shpresoj shumë që do të takohemi prapë të ejtën tjetër prej orës 20. Mirëmbëjtje.